Pikërisht nga Radio Nova ka u bashkuar në këtë fest është Beharja. Beharja ka një zëk tepër karakteristik në momentin që dëgjon Radio Kosovën, e din që është Beharja sepse zëri i saj çarkullon shumë lehtë nëpër veshët tonë. Beharja, faleminderit që u bëre pjesë e kësaj iniciative dhe që gjete kohë me art sot në Club FM. Faleminderit për ftesën, me shumë kënaqësi erdha që të bashkangjitem klubit tuaj. T'ju uroj një vjetorin, edhe iniciativa është vërtet e bukur, kështu që një koincidencë mirë këtu edhe me festën, edhe me të mira që do t'ju bëni fëmijëve të cilët kanë nevojë. E di që lakmon se kena shumë mirë aden. Shumë lodra. Po, herën tjetër. Herën tjetër, në rregull është, unë ju kam sjell një dhuratë kështu për këtë për vjetor. Sa e mirë. Shumë faleminderit. Me gjyren e klubit të dua. Këtë zemrën po ja dhuron Amirit, mua apo fëmijëve. Sigurisht gjithëve. E meritoni të gjithë nga një zemër ose nga një pjesë të zemrës. Beare, lidhja jote me këto me kë? Me kë? Jo, sa radhë çështje serioze. Me këto projekte që kanë qëllimin me ndihmu njerëz, natyrisht këtë rast fëmijët. Cila është, domethënë, edhe sot i nga kontakti që kemi njerëz të tjerë, sa janë të gatshëm me ju bashkum? Po, gjithmonë njerëzit janë të gatshëm që të bëjnë mirë, të solidarizojnë me njëri tjetrin, edhe ne si popull jemi shumë solidar. Madje kur kanë munguar institucionet, ne kemi qenë edhe më solidar sesa tash. Tash kur janë institucionet, janë vërtet një të njëjtën nga dishmëri. E shihni kur ka nevojë shumë familje për fëmijët e tyre që janë të sëmurë, që mbledhen holla në 24 orë, shumë shpejt. Qindra miliona para janë mbledhur. Kjo është më rëndësi të kuptojmë çfarë shpirti ka ky popull dhe un jam e bindur për këtë që s'kemi për ta humbur kurrë shpirtin e mirë që e kemi. Jemi filantrop. Shumë, shumë solidar. Përtej filantropisë është kjo, edhe kjo e bën veçorinë e popullit tonë, njerëzve tanë që ndihmojnë me kriç ka kanë. Ndoshta ndonjë her njerëzit kanë gjëra të vogla, po shkojnë ndoshta një arrosh e blejnë. Mjafton nga dëshmëria dhe gjestim. Si është me punu në radio? Ki një dashuri të veçantë për radion, ka vite e vite të tëra, pavarësisht se ke pasë disa projekte të shkurta në televizion, televizion, media, unë radio nuk e kam lënë kur dhe nuk e besoj që e lëvesh nëse bojnë ndonjë pauzë për ndonjë çështje, për ndryshe radio është një medium që ty të fal mundësi të mëdhaja të lidhesh më shumë me botën e informacionit më të drejtë për drejtë, pa u hutuar në pamje, pa u hutuar në imazh apo edhe në shumë gjëra të tjera që ti pra edhe je pjesë e televizionit, sepse në radio e ke vetëm informatën, e ke zërin, e ke thelbin e gjërave, e kjo të bën edhe më të afërt me njerëzit, edhe me mediumin, edhe me punën, por edhe me veten tënde gjithashtu. E kupton rëndësinë e informatës, rëndësinë e gazetarisë, edhe rëndësinë fuqinë e medias. E po të thosh se televizionin për radio? Nuk e kam lënë. Unë e kam lënë. Unë e lash televizionin për radio. Unë e lash televizionin për radio. Se kur fillova edhe projektin për emisionin në fakt në televizion, unë jam të njëjtin medium fundja fundit, pra kur do që dëshiroj, unë pra filloj emisionin televizion. Po ishte puna ose kërkesa që lërë radion, vazhdovesh me televizion, edhe unë nuk ashtu nuk pranova. Që të dyja të ishin shumë vështirë. Ka edhe disa kolegë të tu të cilën një periudhë kanë punuar në televizion, janë kthyse sërish në radio. Që kam pas rast me po në disa intervista, kështu kanë treguar që prap dashuria e madhe ndaj radios se i ka shtymë u kthy aty. Edhe e kem shumë mundësi të jap radio. Ti punon radio, por ti mund të punosh edhe gjëra të tjera. Televizioni ta merr gjithë. Mos u qel ti ka udhëret. Që shambull gjithë vëmendjen këtu na edhe ushtrojmë. Po, ushtroni gjithçka bën, por ta merr gjithë vëmendjen, gjithë energjinë, potencialin që e ke, kohën që e ke, pastaj disa gjëra që mund t'i bësh në televizion e radio s'mund t'i bësh, ose në i bën në radio në televizion nuk mundesh t'i bësh, por radio të jep shumë hapësirë të manovrimit. Janin si e kemi, leti radio. Është Jani, ka qenë 3 ditë me temperaturë 39.5. A, pas ka qenë supaga? Po shumë. Një 2-3 herë kështu te mia ku e çova, po tash është mirë. Kur me fol me banën, ku je Behare? Çën kurs të anglishtes sot? Çën kurs gjermanishtes? Çën kurs të vallëzimit? Janë tona aktivitete mami e cila përcjell djalin në çdo hap, apo? Ai në fakt nuk ka shkuar asnjëherë kurs të anglishtes, është i përsosur me gjuhën angleze. Po, po e kam të qartë, po vetë desha që të bëj me dije që janë për një mend në gjuhën angleze, si shumë besoj fëmijët e gjeneratës që janë fantastik, por basketbollin e ka shumë për çefi, e un shkoj e përcjellin në çdo stërvitje pothuajse, edhe sidomos kur ka ndeshjet. Ndeshjet është e jashtëzakonshme për mua, edhe gëzimi më i madh aktualisht
që mbetet për mua është kur shkoj në basketbol në lojra. Mm-hmm. Shkoj për shembull në pushim, kudo çka do që bëj, nuk e ndjej të njëjtin gëzim. Të kërkon Jonin në publik se ku është mami, po, sepse edhe, është një shtytje po, për fëmijët kur i shohin prindrit. Jam largu, në, jam largu pak prej shikuesve aty për arsye të ndryshme, edhe ai ka menduar që aha mirë, mos ndoshta nuk kam luajt mirë edhe mami është largu. Po. Unë du mu lidh pak këto ditë, do thotë sot Prishtina ka qenë e mbushur me borllok. Edhe unë e di që je një adhuruse e natyrës. Qysh e shef Prishtinën? Qysh të bën më një Prishtina kur e shef që është e mbushur me borllok, nuk ka pastërti? Çka ka bë beharja për krejt këtë gjë në si gazetare kuptohet? Fakt kuptor. Vjosa unë kam pritur më mirë nga kryetari Rama që ta menaxhoj Prishtinën. Po të gjithë, sepse përveç që është një djalë që është shkolluar jashtë, është edhe një profesionist në arkitekturë. Pastaj gjithë njerëzit kanë pritur që do ta bëj një ndryshim me një të menjëhershëm. Edhe qytetarët e Prishtinës i dhanë një vit kohë. Duhet t'ja japim një vit, është shumë njerëzore që ta merr veten ai të shikojë cilat janë gjërat kryesore. E sigurisht që mjedisi urban është e para. Edhe nuk arritur që ta menaxhoj siç duhet, sado që po thotë që njerëzit janë ngritur në protesta dhe është e papranueshme, ka thënë kryetari Rama, po unë do të thoja si gazetare dhe si qytetare Prishtinës, është e papranueshme që Rama t'ju thotë punëtorëve, është e papranueshme për protesta kur njerëzit kanë nevojë për më shumë mbështetje financiare, ata një grup punëtor që mbledhin gjithë ato mbeturina, e sot Prishtina ishte e mbushur, e mbuluar me mbeturina, kjo është e papranueshme. Unë besoj se do të kemi shumë gjëra të tjera në ditë. Do të thrasim enkas kështu, sepse do të fillojmë edhe një rubrikë me mysafir, kështu që do të thrasim e do flasim gjatë e gjatë. Po emisionit Makinë me dy timoni erdhi fundi për sot, ndërsa maratonës tonë 24 orë sigurisht që nuk i ka ardhur fundi. Kemi edhe shumë njerëz të tjerë në korridor të cilët po presin. Ju të dy Vjosa Amir po përshtateni shumë mirë me njëri tjetrin, unë shpesh ju dëgjoj, Amiri të shkruaj shumë shpesh. Po jam pak më e mirë. Po je shumë më mirë. Po normal që fusë. Shkoni shumë me njëri tjetrin në emision, unë shumë shpesh shumë shpesh ju kam dëgjuar, por ndryshe kur më pyetën kolegët e juaja se ana ke dëgjuar së fundmi, i thashë jo, për shkak se po e dëgjoj BBC-n. Ani mirë kjo, domethënë çfarë çati jemi na, kështu që unë ju uroj shumë suksese, këtë arushë kam sillur për juve. Gjithmonë ka hapësirë për në tregun medial, për radio, për emisione të ndryshme dhe askush të mos frikësohet nga konkurrenca. Letë secili letë punojë në mënyrën e vet individuale, sepse ka vend për të gjithë, ka patur vend edhe për juve, e do të ketë vend edhe për të tjerë. Le të bëjmë konkurrencë, treg të mirë dhe ne do të zhvillohemi, do të bëhemi më të mirë. S'kemi pse frikësohemi as nga konkurrenca, as nga mediumet e tjera. Për kundrazi, pasërohemi. Shumë faleminderit. Faleminderit.